Gjatë këtyre 24 orëve të fundit, nga ana Institutit të Shëndetit Publik, në bashkëpunim me epidemiologët e njësive vendore të kujdesit shëndetësor, ka vazhduar pa undalur puna në terren për identifikimin e rasteve dhe për gjurmimin e kontakteve të rasteve që tashmë janë konfirmuar me COVID-19. Po ju informoj për të dhënat e fundit. Janë testuar 27 persona të dyshuar, qytetar dhe personel shëndetësor. Prej të cilëve janë konfirmuar 4 raste të reja me COVID-19. Në total, deri në këto momente, janë testuar 532 raste të dyshuara dhe prej tyre janë të konfirmuar pozitiv me COVID-19 vetëm 42 raste. Nga rastet e konfirmuara, në Tiranë janë 26 raste, në Durrës 5 raste, në Lushnjë 2 raste, në Elbasan 2 raste, në Fier 5 raste, në Rogozhin 2 raste. Nga të gjitha këto raste, vetëm 17 janë të shtruar në spitalin infektiv, nga rrethet Tiranë, Durrës, Fier, Lushnjë dhe Rogozhin. 3 prej tyre janë në terapi intensive. Vazhdon 66 vjeçare nga Lushnja, 61 vjeçare nga Fieri dhe një 50 vjeçare nga Tirana. Ju informoj se gjendja e njërit prej personave që po marrin në shërbim në terapi intensive është e rënduar. Ndërsa pjesa tjetër të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente. Ju informoj se në Institutin e Shëndetit Publik janë testuar deri në këto momente 17 personel shëndetësor, kontaktet të të sëmurit të identifikuar me COVID-19 në spitalin Shefi Ndroqi, i cili aktualisht po trajtohet në spitalin infektiv. Rezulton se 2 prej tyre, personel shëndetësor, janë pozitiv. Janë pa simptoma, pa shenja të sëmundjes, në gjendje shumë të mirë shëndetësore dhe të vetë izoluar. Të nderuar qytetarë, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtje Sociale, si dhe gjithë ekipet mjekësore të vendit, kanë një lutje. Për të gjithë ju, të cilët paraqiteni në spitale, apo familjarën tuaj që ju shoqërojnë, njoftoni personelin shëndetësor nëse keni udhëtuar jashtë vendit. Nëse keni një familjar ose të afër që ka udhëtuar, nëse keni pasur kontakte me persona që kanë udhëtuar, apo me persona që kanë shenja të sëmundjes. Ju lutem, mos vizitoni të afërmit në spitale, sepse shkaktoni rrezik për veten tuaj, por edhe për personelin shëndetësor që po shërben me aq përkushtim. Ju lutem shumë, bashkëpunoni me mjekët dhe me autoritetet. Sot është detyrim për të gjithë që të mbrojmë personelin shëndetësor duke treguar ndërgjegje të lartë në raport me të vërtetën, atë që secili prej nesh duhet të bëjë. E para, shmangni vajtjet direkte në spitale. Telefononi 127 dhe ndihni këshillat që merrni nga personeli shëndetësor me përpjekje. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit janë pritur 7.247 thirrje, prej të cilave 4.468 kanë qenë me kodin korona. Vetëm nëpërmjet distancimit social dhe duke treguar të vërtetën, mund të përballojmë të gjithë këtë situatë së bashku. Është shumë e rëndësishme të tregojmë të vërtetën, të mbrojmë personelin shëndetësor që po shërben në këto momente. Dua t'ju bëj një thirrje edhe një herë të gjithë qytetarëve të respektojnë rregullat e reja dhe të qëndrojnë në shtëpi. Një thirrje sidomos për të moshuar mbi 70 vjeç. Ju lutem qëndroni në shtëpi. Mjekët ju a bëjnë këtë thirrje si qytetar, por ulësisht ju a bëjnë si thirrje si mjek profesionalisht. Ju lutem t'i ndihmoni. Faleminderit. Jam përpara